Presidenti amerikan Barack Obama telefonoi kancelaren gjermane Angela Merkel për t'i shprehur vlerësimin e tij për punën që shefja e qeverisë gjermane është duke bërë për të menaxhuar krizën e migrantëve. Në deklaratë shtëpisë bardhë thuhet se Obama përshëndeti pozicionimin e Merkelit kundër ekstremistëve të djathtë që janë kundër refugjatëve. Ai gjithashtu ka thënë se vlerëson gestin e Merkel që ka vendosur të strehojë refugjatë sirian duke u lehtësuar barrën vendeve të tjera. Fluksi i emigrantëve që vijnë kryesisht nga lindja e mesme, Afrika dhe Azia, e të cilët kërkojnë strehim në Europë, ka sfiduar institucionet europiane, duke bërë që ata të ballafaqohen me krizën më të madhe të emigrantëve që nga lufta e dytë botërore.